Opera Flauti Magjik u ngjit në Teatrin Migjeni në Shkodër. Premiera ka pasur interpretime të mira të këngëtarëve. Skena e Teatrit Migjeni mbrëmjen e Saintës i dha jetë operës së Mozartit, me dimensionet e saj tragjike dhe komike. Përveç krijimtarisë muzikore, në skenë ishte edhe aktori i njohur Dritan Boriçi dhe tenori Armando Likaj. Është pënzuar shumë mund artistik dhe financiar, dhe mund artistik të themi dhe energji kreative, kështu që në veprat janë të freskta dhe ne kemi ndërmend që t'i qarkullojmë në gjithë Shqipërinë. Është kënaqësi të vish në Shkodër, është kënaqësi të vish në qytetin e artit, por i kanë dalë artistë më dhe impenjimi jonë është maksimal, për të dhënë maksimumin gjithë një kur vim në Shkodër. Shkodra është qyteti operas, ku lindi opera, lindin kompozitorët më të mëdhenj të Shqipërisë, aktorët më të mëdhenj, dirigjentët më të mirë. Flauti Magjik do të jetë edhe mbrëmjen e së premtës në Teatrin Migjeni. Siç shprehet edhe regjizori Nikolin Gurakuçi, ky është një turne që do të udhëtojë në të gjithë qytetet e Shqipërisë, sidomos ai shpreh se ishte kënaqësi që opera Flauti Magjik të ngjitej në Teatrin Migjeni. Publiku shkodran e priti mjaft mirë krijimtarinë e Mozartit.